Një person ka qëlluar për vdekje 6 vet në Zagreb dhe më pas ka vrarë edhe veten, kur policia u përpoqë të arrestonte. Mediat lokale raportojnë se autori ishte ish bashkëshorti një prej viktimave, që ka mbetur e vrarë bashkë me partnerin e ri të saj dhe 4 pjesëtarë të familjes, përfshirë këtu edhe një fëmijë. Autori i krimit u lokalizua dhe vrau veten gjatë operacionit për arrestimin e tij, tha policia në një deklaratë për shtyp të premten. Fqinjët ishin ata që kishin njoftuar policinë në mbrëmjen e enjtes, pasi kishin dëgjuar të shtëna me armëzjarri në zonën e Kajzericës në jug të Zagrebit. Lagja u izolua dhe nisi me njëherë kërkimi autorit. Viktimat ishin 2 burra, 3 gra dhe një fëmijë. Sipas policisë, një tjetër fëmijë u gjet në të njëjtën shtëpi i palënduar.